Ruar, kjo ishte e tëra që kemi përgaditur për këtë edicion informativ. Ne takohemi përsëri në edicionin e radhës të orës 11. Ardje dhe pranvera, linja për ju. Faleminderit shumë Plodina për gjitha këto informacione. Ndërkohë që ne i kthehemi pjesës së dytë të alarmit me bisedën tjetër që do vijojmë këtu në studio, ku ndalemi te konferenca ndërkombëtare COPES 2022, e cila organizohet nga IZUM për herën në 23 me radhë në Maribor të Slovenisë, e që këtë vit do marrë pjesë edhe drejtori i bibliotekës së Kolegjit ABA, me cilën do flasim këtu në studio edhe për shtetet e tjera pjesëmarrëse, çka do përfitojë në këtë rast ABA-ja nga ky bashkëpunim e shumë të tjera, kështu që përshëndesim një herë zotin Urim Sallauka. Përshëndetje, nderuar. Përshëndetje, mirë mëngjesi për juve. Mirë mëngjesi, shpresoj që jeni mirë. Si po shkon ky udhtim? Udhëtimet gjithmonë janë edhe të dashme, por edhe të mira. Megjithatë, qëllimi jonë ka qenë që të prezantoj bibliotekën tonë, bibliotekën e Kolegjit ABA në këtë konferencë. Si pjesë mars, si që të cekët edhe jo, është një konferenca 23 me radhe këti instituti, instituti IZUM. Kolegja ABA nuk është hera parë që merë pjesë në këtë konferencë, po është, nëse se ka bëjë, është hera 3 që merë pjesë në këtë konferencë. Me gjithatë, kjo konferencë ka pasë, këtë institut si vjetë ka pasë edhe 30 vjetorin e themelimit, andaj kemi qenë të nderuar që në kanë ftuar edhe neve si bibliotekë kolegjit ABA. Definitivisht, çka do të shërbej kjo kolegjit dhe si do vijoj bashkëpunimi me këtë institut? Ky institut është njëri nga institutet më të mëdha në Sloveni. Është sistemi informacionit të bibliotekave. Në këtë institut janë të antarësuar shumë biblioteka, deri më tani, nëse nuk e gaboj, janë mbi 1400 biblioteka. Në fakt, Kosova, pse antari, ka vetëm disa biblioteka, Shqipëria ka hinë se voni në këtë institut, kurse Kolegja ABA me këtë institut ka pas marveshe që nga vitë 2008, me gjithat, ende nuk e kemi finalizuar pjesën ku ne do të bëmë antar të plotë të këti instituti. Ne po shpresojmë që së shpeti do të jemi pjesë e këti instituti, do të marrë me katalogin elektronik dhe pjesën tjetër të këti instituti dhe do të jemi në rjetën e biblioteka të shtetet të Balkanit dhe më gjatë. A ka në një procedur për të bërë pjesë e këti instituti, apo tashmë vetë se është realizuar kjo? Në fakt, Kolegja ABA ka qenë institucioni i pari cili ka pas marveshë dhe ka pas bashkëpunim shumë të mirë me këtë institut, që e ka të mërë, që nga vitë 2008, ne kemi pas marveshë dhe kemi zhvillua një pilat projekt me këtë institut, të cilin fatkeqësisht, për tham nuk i kemi realizuar dheri me tani, dhe të mirët e kësana të tjenë që Kolegja ABA të tjetë pjesë e këti instituti për besoj në djetor të këti vitë dhe të bëmë një marveshë dhe të pjesë e këti instituti. Gjitha donat bibliografike të libëve, katalogit elektron, do të ketë trajnimet të ndryshme, do të ketë trajnimet të stafit, do të ta që qështë shka që bëjmë, e bëjmë për të mirën e përdurusve. Kur planifikohet të realizohet edhe trajnimi, por pashtu edhe të aktivizohet edhe katalogu elektronik dhe qasja në për revista shkencore në cilat doj mundësohet edhe kolegjit ABA? Sok. ABA është një institucion e cili ka qasën e shumë revistat në ndryshme shkencore, me gjithat për mes të institutit për besoj që do të kemi edhe me të letë që të kemi qasën në këto revista. Qasëja kryesore ose e mija këtyna është që do të kemë qasën të gjithë studentët, stafi akademik dhe stafi administrativi i kolegjit ABA. Si statistikë, thash, janë bi 1400 biblioteka të cilat janë antarët i këti institutit, janë bi 34 milion të dhëna bibliografike të insertuar në këtë program, që është COPES, kështu që pjesa bibliotekës të orën përbësaj që do tjetë një e mirë edhe për institutin i zonë, për edhe për studentet edhe për kolegjit ABA. Por si është prezentuar biblioteka kolegjit ABA atje, qëfar keni ofruar ju në këtë rast, edhe po ashtu si ka qënë bashkëpunimi dhe me shtetet e tjera të cilët janë pjesë marse? Në fakt, në këtë konferencë më ka dhënë mundësia që të takoj drejtorit të pothuajse të gjitha biblioteka të pjesë marse në këtë konferencë. Unë kam takuar drejtorin e bibliotekës kombëtare të Maqedonisë, kam takuar drejtorin e bibliotekës kombëtare të Malisë, të Bosnës, të Bullgarisë, kam takuar drejtorin e IZUM-it, kam pas
vetë se kanë nisë kontakte që të kemi bashkëpunimi me të gjitha bibliotekat, në fakt bibliotekën e Maqedonisë të kemi shumë shpejt një takim me drejtorin e kësaj bibliotekës, patmirësisht drejtori i bibliotekës së Maqedonisë, drejtori i bibliotekës kombëtare në fakt të Maqedonisë është shqiptar, kështu që do të kemi kontakte dhe do të kemi marrëveshje shumë të mira me të gjitha bibliotekat. Unë kam takuar edhe bibliotekarë të ndryshëm në këtë konferencë, kam takuar hulumtues të ndryshëm, kam pas takime të ndryshme dhe kam diskutuar po themi problemet ose sfidat ose cilë e bibliotekat tona. Mbotaja e kësaj konference ka qenë të punojmë së bashku për të ndërtuar besimin në shkencë dhe zhvillim. Andaj, është një moto mirë dhe po besoj që kolegja ABD do të jetë shumë shpejt pjesë e kësaj organizate, e cila do të përfitojnë jo vetëm studentët, si që të kam herë. Pa tjetër, normalisht. Sa do të zgjasë gjitha kjo, kur do këtheni këtu? Unë faktikisht në satër të fyjë do të përfundojnë konferenca, sa të përfundojnë konferenca dhe po besoj që së shpejtë do të jam edhe në Kosovë. Okej, do me thënë pasaj do i futeni direkt punës për ato trajnimet edhe për t'i zbatuar, le themi, gjitha ato që meri në vesht atje. Deri më tani, atmosfera si që the ka qënë pozitiva, apo jo, bashkëpunimit kanë qënë në nivellet më të larta, besoj keni kaluar mirë aty, apo jo? Sakt, unë si që të ka pas takimit të ndryshme, ka pas pjesë marës ose ka pas prezentime nga gjithë Evropa, janë kanë mbi 60 prezentimet të ndryshme, të gjitha prezentimet kanë qenë pjesë marës në këto prezentime. Është një konferencë cila rol organizohet ka shmirë, të që patëmirësisht ka qenë 30 vjetori i Zoomit dhe ka pas edhe aktivitet e tjera cilat ka pas takime të ndara, ka pas takime të përbashkëta grupore, gjithashtu dhe konferences. Kështu që neve na u dha mundësia që të takojmë drejtorët e ndryshëm si të CECA, të lidhim kontakte dhe të jemi në rjetën e këtyne biblioteka. Patëshim, ka qenë një vit jubile, kështu që në këtë rast ka qenë një fat i mirë për kolegjin AB, me qenë se ka mund me marrë dhe më shumë për mes aktivitetet të reja të cilat janë shtuar në këtë edicion. Ne urojmë që edhe sot gjithë shka të shkojmë mbarë edhe të ktheheni mirë këtu, edhe ju falenderojmë dhe ju urojmë ditë mbarë atje. Ju falenderojmë dhe juve për mundësi që ma dhatë, është mundësi e mirë jo vetë për mua, për të gjithë studentët dhe stafin akademik, por edhe të tjere, vizitorët në kolegjin AB, që të kënë qasë në këtë platformë, të kënë qasë në revista shkencora, të kënë qasë në katalogin elektronik, sepse ka mundësi të ndryshme. Gjithashtu, ky institut, vlenë të atësekët që e regjistrojnë qendra hulumtuse për profesorët të ndryshme, qendra hulumtuse, ne qendrat hulumtuseve i kemi pas në kolegjin AB, dikun 8 qendra hulumtuse të regjistruar në këtë institut, tani më besoj që së shpejtët do të qendra hulumtuse do të aktivizohen dhe do të jenë se cili hulumtuse do të ketë më të lehtë publikimit e tyre në revistat e ndryshme shkencore, sepse revistat e ndryshme shkencore janë shumë të rëndësishme ose punime shkencore janë shumë të rëndësishme për së cilin profesor dhe për stafin tjetër. Andaj do të ketë mundësi të ndryshme dhe të mira. Kjo është rëndësishme në fund të ditës. Faleminderit shumë edhe njerë që u bërë pjesë jona prej atje dhe të urojmë ditë të mbarë. Faleminderit shumë, mirupafshim. Mirupafshim. Mirë, nga kjo lidhje përmes Skype, ne do kalojmë në pak pamje të Prishtinës e ma pas kthehemi me rrjedhën e programit.